panairi regionali Bujqësisë, Mitrovica 2014 i organizuar nga Unioni Shoqatave të Regionit të Mitrovicës është i pesti me radhë kësaj natyre që është hapur të njëjtën në Mitrovicë. Këtë vit ky panair pëmbohet në sheshin afër xhamis Isa Beg në Mitrovicë dhe ka ekspozues të punimeve të dorës dhe produkteve vendore të këtij regioni. Faik Hajdari, njëri nga organizatorët e panairit regional të Bujqësisë Mitrovica 2014, tregon për pjesëmarrësit e panairit. Kena dikon ofër 50 ekspozues të gjitha lëmive të Bujqësisë, si po shivet vletarëve, perim kultur, kam kultur, punë dore, që bisa dhe shëshë përmëndej organizatat të grave. Fatime Zatriqi, njëra nga pjesëmarrësit në këtë panajer, thot se panajiret janë fitim prurëse për gratë që meren me punime dore. Që 15 vjetë gjotë jam për panajera, kom 30 diploma, kom parin vanë Kosovë, është panajiri është shumë e mirë për gratë kushtonë me punu, ale shumë po fitojnë a ku është panajiri. Edhe Rustem Ademi, fermer nga Vushtria, thot se merë pjesë në të gjitha panajiret që je për rosti. Tu e na orë me disa shumë për i Vushtri, këna pru disa produkte vendore, zakonisht na jetë na pjesë mërës me produkte të mjotit, polinit, propolisit, qumshtit, bletit, që të produkte që në zire për i bletve. Ky panajer i cili është tradicional dhe të zgjas dy dit, ndërsa qytetarët do kenë mundësi të blejnë produkte vendore dhe punime dore nga organizatat e grave të regionit të Mitrovicës.